Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu ka lëshuar kritika për policinë vendore të Shkodrës në analizën njëvjeçare të 2018-s. Viti që lën pas ishte ndër më të vështirët për policinë e Shkodrës sepse u shënuan disa vrasje të bujshme të njëpasnjëshme që erdhën pas një reaktivizimi të botës së krimit. Ngjarjet e vitit kaluar me vrasje dhe zhdukje personash kanë bërë që drejtori Veliu të jetë kritik në analizë. Pas analizës që zgjati për rreth 3 orë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit nuk preferoi që të jap asnjë deklaratë pavarësisht këmbgulljes së mediave. Ishte analizë jetore, janë diskutuar problematikat, situata. Çfarë kërkuat në mendje? Një vit i vështirë. Po ne nuk kemi diskutuar që unë do bëja një prononcim publik, më mirë kuptoni, unë kam marrë për analizë. Në 2018 ishte një vit problematik për sa i përket Shkodrës me ngjarjet që tronditën kryeqendrën e Veriut, keni patur edhe goditje. Edhe një herë, me gjithë respektin që unë kam për media, të lutem, unë do të isha përgatitur për një prononcim. Kështu që më mirë kuptoni. Kritikat e kreut policisë Veliu i pranoi edhe vetë drejtori i policisë vendore në Shkodër Vebi Bushati, i cili tha se drejtori i përgjithshëm ka kërkuar punë nga policia e Shkodrës, që nënkupton një luftë më të madhe ndaj krimit dhe çdo aspekti tjetër. Mbaruam analizën një vjetore. Drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit bëri vlerësimet, bëri edhe kritikat, la dhe detyrat. Viti që vjen do të jetë një vit akoma më i angazhuar për policinë për të sjellë rënd dhe qetësi më cilësor qytetarëve të Shkodrës dhe njëkohësisht ne të fitojmë besimin e tyre për të qenë më afër tyre dhe për të zgjidhur problemet e tyre. Çfarë kërkoi drejtori? Miqë fat la bëri disa kritikë. Drejtori i përgjithshëm kërkoi punë dhe rezultate konkrete në goditjen e të gjithë tendencave kriminale në qarkun e Shkodrës. Ne kemi qenë, jemi dhe do të jemi gjithmonë për të vetë përmirësuar dhe për të pastruar nga rallët e policisë çdo person i cili nuk është në rrugën për të luftuar krimin. I pyetur nëse është kërkuar zbardhja ngjarjeve kriminale të ndodhura në 2018 në Shkodër, drejtori Bushati nuk ka koment. Sa u kërkuat që të zbulojnë? No koment. Në analizën një vjeçare, fillimisht drejtori i policisë Shkodër Vebi Bushati ka lexuar një material të gjatë dhe më pas fjalën e ka marrë drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu, duke kërkuar më shumë rigorozitet nga efektivët, si dhe në fokus sipas tij duhet të jetë lufta ndaj krimit të organizuar, rikthimi i besimit tek qytetarët, si dhe një eficiencë më e madhe e policisë.